në vendit. Për të këqijat, të paktën në shifra nga raporte ndërkombëtare dihet. 11 shqiptar dhe 8 serb të vrarë, mbi 900 të lënduar, mbi 800 ndërtesa të shkatruara ose të dëmtuara, përfshirë këtu 29 kisha dhe manastire. Pra kishat e manastiret ortodokse serbe, që me shekuj nuk u dëmtuan nga shqiptarët, madje edhe gjatë luftës. Dikujt i penguan dhe u shkatruan në vitin 2004. E çuditshme. Hipoteza konspiracione e tregimit të lloj-llojshme qarkullojnë për këto trazira. Për disa ka gjesht Serbia e Rusia. Të tjerët mendojnë se ishte interes i ndërkombëtarëve të trazohet vendi. Ana tjetër e medaljes e përfshin politikën kosovare dhe shikun, shërbimin inteligjent atë kohë. Madje ka njerëz që dalin me emër e mbi emër, me zë dhe figurë, dhe e marrin përgjegjësinë për trazirat e Marsit. Ata të përgosur për vepra kriminale, por që për trazirat e Marsit pretendojnë se e kanë pasur për krahjen vendore. Pinse po bëjnë akt patriotik e po e shlirojnë Mitrovicën veriore. Nganjëherë vërteta është e vërtet varësisht nga kush thuhet dhe kush zgjedh